42 vjeçarja qëllohet për vdekje me thik nga bashkëshorti për para fëmijëve. Një grua nga Australia dyshohet se u godit për vdekje me thik para dy fëmijëve të saj në shtëpi. Policia zbuloi trupin e një gruaje 42 vjeçare në orët e para të mëngjesit të së martës. Pasi u gjet me plagë të mëdha me thik në qafë dhe bark. Një fqinj ka treguar për policinë se dy fëmijët e saj po vraponin në porrug duke bërtitur, pasi babai i tyre po vriste nënën dhe nuk po ndalej. Buri 45 vjeçar u kap nga policia në një spital pasi kishte shkuar për të trajtuar plagët e vetë shkaktuara.